Serafimit prekës të Beatrix, Ramosa e mbi bullizmin, Bora Zemani ka dy fjalë për të thënë. Nuk ka të bëj nëse i merë. Ditën e sotme është folur për bullizmin dhe diçka për të thënë në rreth këtij fenomeni e kishte edhe Bora Zemani në programin e dashurisë. Neritani ka bërë një rrëfim prekës lidhur me peshën e tij dhe komentet bullizuese. A i tha se vitë më parë ka vuajtur nga depresioni dhe si është dashur të marrë ilaçe. Kjo i shkaktoi atij shumë shtim në peshë dhe prej andej nuk ka mundur të rikthehet më në formë. Neritani tha se nuk është ndjerë kur aq keq sa është ndjerë kur është bërë pjesë e programit, pasi është bullizuar jo vetëm nga publiku, por dhe konkurentët, konkretisht Laureta. Lidhur me këtë, Bora Zemani tha se njerëzit publik bullizohen nga kushdo që komenton jetën e tyre pa të drejtë. Moderatorja tha se nuk ka të bëj thjesht me faktin nëse komentet i merr apo jo në konsideratë, sepse ato të ndikojnë në gjendjen psikologjike dhe emocionale. Ti duhet t'i tregosh njerëzve vlerat e tua dhe jo të komentohesh për pamjen fizike. Ne që jemi pjesë e ekranit, të drejtën për të na bullizuar mund të ta ketë kushdo për te një telefoni. Është okej të thuash mos i konsidero, përgjithsesi ato ndikojnë në gjendjen tënde. Jan vërtet probleme që hasen çdo ditë në shoqërinë tonë dhe duke u trajtuar në programe televizive dhe reality show jepë mesazhe për të stopuar. Komentet e njerëzve në rrjetet sociale dhe jetën e përditshme. Për të gjitha ata që ndihen në trysni nga këto komente që bëhen nga kushdo që i takon, duhet të ndalojnë një herë e mirë, ka thënë moderatorja Bora Zemani.